Në vigilje të festës së 70 vjetorit të NATO-s, kryeti i Kuq dhe Armata Republikës e Republikës së Maqedonisë së Veriut kanë organizuar aksion për durimin e gjakut. Në këtë aksion, gjak kanë dhënë një numër i madh i antarëve të armatës, por jo edhe përfaqësuesit e partive politike, deputetët apo edhe ministrat e qeverisë. Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe thosë se ky aksion është për të përshëndetur. Sipas tij, në vitet e fundit vendi nuk po përballet me mungesë të gjakut, por nuk ka përjashtuar mundësin që në aksionin e ardhshëm gjak të japin ministrat e kjeveris, po edhe deputetet. Iniciative... Mund të marrim një iniciativ dhe aksion i ardhshëm për dhenjën e gjaku të jetë mund atë mënyrë. Propozimi ju një pëlqeve dhe sekretarit të përgjithshëm të kryqit të kuqë, Selim Selimit, i cili tha se në primjet aksioneve të këti loj, përfatsuasit e poplit do e shpalosin humanitetin dhe solidaritetin e dyre. Ai nuk e mohoj faktin se një aksion i til mund të ndodhë në të ardhmenë propozimi është i qëlluar, kemi pas ashtu tentativa dhe kemi pas do aktivitetet të jelloj në të kalumen, do të mundohemi që i den që ma propozoni të realizojmë, besoj se edhe të ato njërës edhe ka gëtë i shmëri, po ka edhe vlera humane edhe vlera të solidaritetit të cilat mund të i të reguar një aksion të tjilë. Ja ju bashkë me ju si televizion të apëm bashkarisht edhe të bëjapim një shembul më të tjeshëm të ndikimit të njërzit që endi se kanë bëhat hap të fillojnë të bëjnë. Për më tepër, Kryqi i kuq dhe armata Republikës e Republikës së Maqedonisë së Veriut ndan falënderime dhe mirënjohje për personat që në të kaluarën kanë dhuruar po edhe sot treguan vlerat e tyre humane duke dhuruar gjak për të shpëtuar një jetë. Ndryshe, aksioni për dhënjën e gjakut është zhvilluar në shtëpinë armatës së Republikës së Maqedonisë së Veriut, e cila është shumë afër kuvendit.